Tirana është zgjuar e pastër pas festës së ndryrimit të viteve. Rrugët e kryeqytetit, edhe pse të përgjumura, kishin pak lëvizje. Kryetari i Bashkisë së Tiranës nuk nguroi të falenderojë punonjësit e pastrim gjelbrimit për punën e tyre. Dua të falenderoj me gjithë zemër ata që e gdhin dhe ndoshta nuk bën vitri dhe që punojnë për shërbimet e pastrimit bashkisë. Sot Tirana ishte dritë. Ju falenderoj me gjithë zemër, shpresoj që keni marrë pak kohë tani ju të festoni dhe të shlodheni teksa qyteti sot ka dalë në dritë dhe asnjë shenjë mbeturinash nuk ekziston në qytet. Festimet e natës së ndryrimit viteve bën që Bashkia e Tiranës të angazhonte punonjësit e kompanive të pastrimit dhe punonjësit e sajtit të gjelbrimit për të pastruar kryeqytetin nga mbetjet e fishek zjarreve dhe mbetjet të tjera të lëna nga njerëzit pas festimeve.